Figura vetra di tutta, ta cieco. Ciò ta cieco. Box bene scuri. Vine bom, urat moi none, pregute ti, ti sa gioi, scina moi none, ti sa gioi, gani letter moi none. Mo mikish pi lepi, ene të një mjosh, mikit shkësha gjithë ka... Ej! A të në të qifja lajkit, pitsh të qifja. Te fik, a shminkit shkësht i apo është drek, a gjithë ke dardaneja, ke restoranti midis Bukovajas. I min në hije, zemre me hoqësa! Zemre me hoqësa! Vine fanë, po që dhe të pojnone, o mërë të fikë mërë i ri, Haide se mire mi fuk. Dhe lullet. Nuk i qiti lullet, gjuni shese si qiti lullet. Gjuni shtaj. Gjuni se nuk i qiti lullet. Lullet, nuk i gjunja. Shtaj se si qiti, gjuni shtaj. Gjuni. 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 Gjuni shtaj, shtaj gjuni, shtaj gjuni, hajde. Hajde, gjuni shtaj. Gjuni, gjuni se nuk i qiti lullet, shtaj gjuni. Shtaj aktivizuaj shtaj. Gjuni, gjuni. Gjuki, gjuki, hajde, bashkimi. Gjuni shtaj, shtaj gjuni ke. Gjuni me se jetë, hajde. Gjuni me se jetë, hajde. Gjuni me se jetë, bregute, disa qaj ishine mojdan. Hajde, tretë në shash, tretë në shash, tretë në shash. Luani shuar! Luani! Do të ushqish luani për të tashtu. E këdo bukë të hangën. Hajde! O, luani! O, luqë dhe moja guini, më hasja më bërë. Luqë dhe hoqë. Hajde! Hajde! Qoni më shqipë. Qibiri, gjukë. Qoni të me gjukë. Qoni! Dhe firë së është të përkësja si. Hajde! Hajde! Qoni! Qoni se të me gjukë. Beta!
Patates, zebra tahoča. O, primi Patates, o, ljudska tahoča, o, zebra tahoča četve, o, ljubini ljubo, im ninu hija, zemra, primte tova i Patates zemra, naki, imo, imtiš, imt ljudi, primo meti, doni pašeri, imti meni, imo drniši, zemra da ljubča!